cachorro mexe com ele. Kan hij meer om doen? Ik kan niet. Ik was allemaal man voor veel kost. Ja, sorry, ik kan het niet doen. Dat ook al. Dus toen ben je niet meer. Dat ben je. Ook al laai. Ik kan er niet meer. Ja, dat ben je. Hij zegt goed. Sam je hoid. Bemerk. Zmuzi mi një gjeu, në përvecës po më mi një gjeu. I dit t'i këtë janë dëshimi më bo, për një. A shatë po dhe zëti më këmë bo dëshim, së më delë këmë, një të ashtë të djaftës. Robaj për i gje ke mirë, i kanë gjerë të kotën. Gjerë të kotën. Gjerë të kotën, ha lipas. Dje robën e të në gjendë të në herë. Gjerë të kotën, ha gjotë i vëllaj pas mirë për i gje ke. 4 copë i pas kështu. E 2 hekë. A një bukatë të këtë e këma fërë. Po ma mirë më thonë ma shumë se ma bakë. Qa është është ma se vëllë? Po kjo të të tjaja të zhërë të duhel ma tjetë. Jo, Allah, një i djetë. Së më delke më... Vatë herë, së më delke mije, një herë më delke ta më. E vatë me keqë. Dhe një a vitë shanë. Këmë hapë së të në të jam. Bove njën përst njën, shpejt i njën dhe asë njën si dështën. Jo, bre. Njën ka dy mi njën është makolaj. Po ka dy makolaj, vola. Ka dy makolaj. Jo, ka një është shumë ma zërë. Ja, ton kokën. Në po, a? Kush i gjej? Gjerë, dhe të një. Me internet. Me internet dudin, a? Dhe që këtë kanë kohë të qasë në dudin mu. A? Dudin kërë... Edhe dy kërë kanë kohë të qikohë. Gjerë, dhe të një më dëllin. A dy mërë bashkë më? Ja, pak për s'kanë dodi. Ha? Pak. Allah i ditë kërë gjëtë në dëshmi. Gjerë, dhe. Qështu u hapen, a dinu qkepen që atje.